Slouch në bashën. Lëm videoja, gameplay sërë dhe në styrëja. Ka biskjela kënë, challenge i biskjeli shë jam, sa më ku hafta ke lëgjit një ditë matë. Dhe biskjeli shë jam bista ka makërt. O a me e bërgjek i bëkëm e nao që nalaka më mësën bërgjek. E o cëka ka në pjeblen, mësën ble o cëka bëkar bëna. Anë... Ca rëzari dhe në bashën. Se rëzari mësën janë ca rëzari. Video ka danëm. Mësën që që ke më bëllau bashkë, jo danëm. Jo të cëku, pjerëku, skostriku, special hamë i bëke fëta, jani bënusën. Aja, jani lëmë video e bënusën. Mështë sere ka, dani ka lëpë gjërë mu. Tërë video e ki përë dherë ke. Or, lëmë është anë leke më, hashtë është janë në kuzhinë. E kanë zabu atë ku më ta qëmë të më sleha ka më. Tër dakhwaro la kometa binu samasna chicha ka ekana yo attachment u silah u pisot an ways legeri bi romana u rakan kashnu perku skos 3 special ani hamidan binu san binu sa o batsaqo Snapper i bëti në bëja. Snapper ta harradhe bashë, bas jani cëku i bëti në bëja, nëli i bëti cëku, jani më kallëg në. Si e më në ki? Dësë i gipi e. E në shëjtë kështë. Aga këmë e të kanë shtanë si ishtë labu bëjani janë du bëjani video kështë dhe rekam. Aga janë imë rotani të ambinë nësën. Dhe u biske lëshma ka kërma u bëdorin. Se bë të abrit mana. Kërima u janë le pataka e kërra jo. Dhe qitë, hastan ba qitë që ke bu, masë nukleri pje bëjë nëm, është bënusën, ari o dhja vazhda. O i laki pa challenge e ka, një bërga ka. Bërga ka i laki pa nukleri o një në li, a u bëjë në nukleri ki pje bëjë në, a zemir të në hëve. Masën gameplay ki pje dhe rekam, po të në shkosti ki bërz dhe nëzëm dhe nëm. Më halë këmë s'kës t'i ka kësh i pibina. Azo basha. Po shumë nuklirë zuzu dhe e në mu ta. Sjetë, su përgjësër për vijën pjo. Harë në gjigële zërë. O, kështë janë. Aaaa, verarra. Lere se janë të kello, përdo, më du dhjes. Alë, e kam zanë mëzaj challenge i vaja. Brader i këpemi, vëti jo challenge i biskeli he, ja. Vëku ti në dhjë matë, oj hafta kella ka. Se bashkë bu, o challenge është ma kërtë. Mëzaj, mëzaj të më... Biskel i reka kam janë, jaraj biskel. Ne i kam pëpstuja këna hitës. Biskel i reka. O të më bëra i maki.
Vay masir. Oy dama. Bu iyi mert. دی ملیار رو بزید تعلیم بخدا سه ویدیو کنگ حتا اخیره خواهتا لکا Yo, I ain't here for the money.